Qysh kur të nominojnë, nominojnë një i fort, Qysh? Sa jetë nominimo ma mirë. Ti është era e dytë, a? Po. Ku gjës është? Shka? Ku gjës është era e dytë? O, ma zët, vetë se di se s'ka shans me ndodhë. Se edhe të premte në ludo, do kom Ale Verder që më konë. Ka e di, ai tjetri, ai tjetri, s'lojnë aty. Po, burën, sa për jetin. Nuk duhet nominim shumë. Për nominim që tash. A di ku duhet, edhe një 3 javë, aty është fort. Po arrën pak diçka. Ja po valë, po shka do ki bëj këtë dje. A si leki me fol? Se i vynë. Ja, në ka mita ajo, s'na kalon me fol asnjëri. O, nalë, dhe sa shko, o, nalë në dikush. Ajo tha ju rita, po më duket. O, banor, nalë në me kap me qu pishin. Po shumë, pse se kam me tre veta me qu pishin, me gjujt. Po mirë, nuk të ishte mësu Alba dhe në një arsye si ta justifikoje nominimin? A u qova ma herët se të ka nominu Alba, ja, tha. Si? Alba tha hyki, tha ma aktiv, u qova ma herët, bravo. Më doli gjumi, më dha mua të sytë. A përshen se një fjallë e mirë Albës, pështon. Ua, zot. Tani të shkoj të falenderoj. Shko që një qaj. Direkt, po, E, të çoj fute një këto, çaj. fute këto, fute këto. Po konë mirë, a? E? A ko mirë, tja? Ludovi, Si a, po fjete, shumë, mo? Qysh, a që Prime u konë i fort, a? Pra, apo, Prime u konë, pff, Edhe kësajna, historia saj u konë shumë interesant. A, shumë. Ani, po ti e kallëzove në fillim Po ti s'ki pa sen, ti s'ki pa gjëra, na që kena pa. Ka qenë shumë interesant. E ty t'i dhanë gati gjysore. Dy pjesë. Edhe gjëra tjera, më thonë. Shumë emocionale. E dje ka gjatë shumë. Drama. Prime ka qenë shumë i gjatë. Why? Direkt 2. Natës. Seriozisht. Po. Prime më i gjatë ka qenë dje. Emocional. Janë konë dy historia emocional. Po më duket po të pëlqen kjo ciperipi kjo. Kjo, po. Që që me ballon atje. Po mirë se jam rrëzull. Nuk kishin ka për këta. Une me lamin me ata. Ti kemi fut Qa? balona, ti s'kemi që për mi ky i pari. Ky. Të ka li shtratin me shtratin. O, nuk e disha, vetë kur jam çu kom pa venin njerëz tash, o, Ky qa ku po sjell A ky po she ka ballon gjëra, aty. ka dhe gjëra emocionale këtu. Ua, kënga, o vllai po çfarë se po këngë këtu? E, Ka thonë kujna jeti, se m'ke bo për veti. nuk ato me dy di- motra sa po kanë ardhur. Na, na. Debat me njerë me Alba me ty. Ato Na që dy vlla- muj këtu tu me Stichin tu marrë. Unë e kum dash me hungër sallat me bo Stichin. Sallat me bo. Ato, jo, dy kini don duki negativ, jashtë duki negativ, thosh, a e vlla kini ardhë ju më... Pas ka lidha Po ajo me... kuptoj me këta qysh na negativ unë jashtë. e po me dash unë i bombardoj Po për ma rrok logjika mu shto. Qa që negativ jena? Jo, marrë bro, s'kena lidhe asë njani sa negativ. Po pari. Na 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 na. O ti, syt kriminelit. Që sa të lutëm ne me ardhë këtu, nuk erdhe. Tash që erdhi, dojë që këtu mrenda, shkove. Dolce. Dolce. Do që është e amël, në zemër, s'kom që të bëjnë të shi. Kjo ka të shkot do që kjo që nena është. Ai një pijot lyki me balon, ai. Sa interesant. Balona gjëra. E vllau i bukur, a? A e pe? Baby, Vllau jot. E kur në ko italiane vllau jot a qysh? Shumë e bukur dukesh. Shumë E, e fort. gruaja jote, e, në grua, vllau jot, e, italiane ka gruna qysh? Jo, braziliane. A braziliane? Po rrit në Italia, po. Kismet ka me shku. Pa ime ku është rrit? O, në Itali, po. Tani është në Londër. Ama gjithë familjet kanë ardhur. a? Babi kishte ardhur, kishin studio. Edhe mami. E, Babi. Ai babi. E pse ata si se ardhën për S'ka para? që kjo me qitë Po për gjo e madhe shumë. A ti s'ki që me qitë farë? publik. Ka dikush që s'ka që me vlla? Nuk vinte. Po. Ishte mami në studio kur dola për Romë. Po ti nuk je pe? Unë kur isha në studio i pash. Si jo. A kur ishe studio? Atëherë, kur erdhe nga atje? Jo, kur dola. Po dole. Kur ike për atje? A di që unë e ko pas? Studio, duke u futur studio për të Laudini. Si isha fare duke i parë. Shikoj as këta të ulur e pash kapele, ma më bë kapele si unë. Oh, dio, però s'mund ta takoja drejt, ja drejt në bërë të gëqarë, qa e qa. Mund ta takoja, mund ta takoja drejt, është Aladini. Ha, takoj shpejt, tha. Unë e ko, mu kam pas me, me mek prej, prej Bigut. Për çka kësaj? Ha? Kam pas me mek për çka kësaj? Pse? Pa kur e erdhi kësaj lajmi, kjo u mërzit shumë. U bo Cilin tu lajm? kajt, pa erdhi se kinse diçka një lajm kam me shku gjykat kjo, është ashtu? A din atë erdhi, po. Gjykat. No, aty më thanë mua, duhet të bësh një lojë. Po, a të thanë ty? Po, A ti ki kajt në falso? No, unë kam qarë për motiv tjetër. Thashëm, po më bëjnë këtë mënyrë që mos të mërzisin mua, të dalun, se ka ndodhur ndonjë gjë jashtë. Mbesa. E kupton? A, unë qaj, vu. A une, po kur kam i- Po morën edhe dy herë brenda më thanë, se rriqe, se nuk është kështu si e ti po mendon, e kupton, po më pëlqe. Se thash, këta nuk më thonë, ku djam si funksionon. Veç e duhet bëja kot. Aha. Duhet bëja vetëm Të lutem kontrolloj mikrofonin. Jo, kontroll, kontroll. Kontroll mikrofonin, jo, kujdes. Po. Ka që sa telefon. Se ke hiq. Shumë mirë. Më mirë. Ka gjë me A une kur kam i këtu, E kujna Dëgjo. je çiko? a une kur kam i këtu, E mamit. E mamit dhe e babit. une limi kur kam i këtu, e kam pa çka. Grande Fratello. Edhe për pak me tregu kësaj, ka ka. A ki marrë një cigare? A kim qef në një? Pi, një kom pëshe dy, më kanë marrë. Ka, Jo, marrë, pa, kam ty qef. më të më mos me të dhana? Ti ke. Pa jetën ta japi ty. I dëgjoj, ama, opa. Ishte aksidentale. Ke, frate. Po, ja kom dhënë Arditit para një jave, që kom majt, edhe kom dhënë edhe bijës një javë. Nuk kam më, dy. Ma jo burca. Po sot vinë. Po kur sot, unë e du tani, sot. Tani është vllai Një po m'pije me kafe. Dhe Kur jërë buxheti? Mas ditë. Po a kena me Na, zgjedh ne ushqimet apo i zgjedhin ata? Na e zgjedhin. Sa kena? Po çfarë ushqime 500 euro kena? Gjallë Një më 620. Shikoj çik lavë. Wallahi billahi. Po pse më? Opa. Për mëngjes, ishte kjo. Po. Oh, oh. I love breakfast. I fort je vallai. Qa ka me bërbartu për nesër këtu? Kush? Do me majt bijën edhe pak. Ka? Bijën për me Jo, bërë. do ta përcjell, se deshti me mangec, deshti me ma fut edhe mu bia. Unë ta për- unë ta garantoj po. Sa erdha ditën e parë? Nuk është shok ajo. Jo, bro. Se më Deshti me ma përdor teme. Ajo këtu tha që i ki E, pas të shështë- dashur. Jo. Prandaj unë pyet aty dje. Po. Tash më fal Limi, a i ki pas shoqe apo jo? Ti më the vetëm shoqe. Super. Tash ti a i ki thënë më herët, kjo e ka bo me plan. Beson zoti. E ka bo me gjujt Albën që me pas media me shkujt. Me plan e ka bo me shku me flajt. Besaj, besaj ka trunë. O, se kupton bre kjo, qysh më ajo, e, ti a i një bijën ajo? Bro, ë, bia unë e njoh nga jashtë, ka vite. A qa jetë ka bia jashtë? Crazy. A e ka kupton? E ka historinë e ka të fortë shumë. Qa si ganon? Se s'unë i thëmë, unë që Unë vallai s'kam qef shumë mu afru. Mu më duket, Jo, jo. pi fillimit të në sot, mu Jo, më mu duket, ka, më ka ngel hatër me të, edhe prandaj i kam në distancë. Erdhi duke më edhe thonë, dukesh keq. A i Toni ma shumë t'i ka humbë se kanë me bijën. Po, pa kjo e ka tash me shqyzu Tonin, me Tonin me shku finale. Po Toni erdhi baba, i tha, a e tokë qiell tia. Se ka kujtu zot dashurohet ky me ato. Po edhe mund dashurohet me bro, se ti merr zoti me. Ti marrin me ato Po, bro, qysh më qa jo. këtu me qato sene, me qato Ja, me qato Valla, se. jo, a di Rrotën historinë i besoj. të të dalluar. Hajde bre, A e burr, po. pesë shkoj ke kërvati se qa boni në dark plasi sherri, u thy, nuk gjujt e nuk ban. Po të, Po, të? Në Alba të Jo, ke kështu qarë, po njeri, kështu meti, mendimit i... Jo, I ka dark unë nuk e, side, është dark unë, unë side. nuk e gjykoj, gom. Ej, Qa noise ja? unë nuk e gjykoj çka ka bo, po mendimet që shiko për mja bo njerëzve e gjykoj. Ne. Po e ti bën me vërtet kjo vetëm se s'na. Kjo me pas dhe me thonë forcë, me, me guxu me bo sene, Merë Albën sot, a? Diskuto pak. Merë Albën sot, se kena përftu. qysh merë album, për çka me morë? Allah sharo, bre. U, pre, u kala blak. Au. A di që që shara kjo Albert? Që le me pak të folim 2 minuta rri me ne. Le dol që dol që dol që dol që. Që, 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 unë alos kom nis. A, ti kemi nisi tjera këto, një javë është kjo, tani tjera. Ej, unë thëmë diçka. Si pas përvojës teme. Që se Alba, kë mund rejtë në regull, respekt po. Veç pak asoj kjo mi kalzu shaja, apet ajo kujton se hala ka imit. Valla e don ajo, di çka ka thonë dje. Për mbasi në tash, ai tokë qiell, është femër e bukur, artikulume, e kulturume, tana, vetëm limin, vetëm me tek. Edhe pak. Ai Sa ke bo për djalë? O jo, unë e besoj ato. Pasha zotin, është shumë e vërtet. Shumë e don ajo. Shumë e ka për ti me. Po ti s'ke kqyr for... E ta shka po A s'ke kqyr format tjetër ky kravat? E, format tjetër, s'ke kqyr ky kravat me femër tjetër, e njoh unë, Gjenev ka, ka... Ajo e gren. Ja, e gren ajo, jastakin. Ato... O, këto, nalu, më, nalu. S'ja don, o ti prit. Ajo s'ka pas drejt me ina aty, apo? Se ka po atë format. Edhe u eliminu, a? Ky është jo Jo, nuk u eliminu aty. U bë problem pak. E futën në dënim, kështu diçka. E, o kon që ty dhe ajo Luana Vjollca? Po. Që se pas na po, bre? O kon 45 ditë. Po, 3 muaj. O kon ajo Unë e nejta 45 ditë. Shko ko dallimi aty me Big Brother aty, shko Po se ajo ka dhe çik vend jashtë dhe je me lop, me dhi, me kështu. Ah, më duket e kam po, Bes Kallaku këta krejt. Po, po, ka nishi ajo. Des mikrofonin. Po, më fal. A e ka fitua? Kush? Banor, kujdes mikrofonin. Banor, po. Po, banor ti unë e këtë. Jo, a kanë kështu, tip moderatori. A e pe, pe di, pe di, pe di, pe di. A ka pas dhezë shumë? Po, unë edhe i zë. Me arë. Unë edhe moderatorja. Ludolli, kujdes mikrofonin. A në të shko të më thonë. Edhe që shpëthirë. Ludolli, kujdes mikrofonin. Të më falë, falë. Tash marrokje. Rëndësi ka që unë e këtë lajm, se kum di që është përda qa shumë. Po sheh që me ndimu dikujna, është, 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 kur je ftyrë publike, do të me pas kujdes. Kujdes E tha dhe dini, apo, duke pas parasysh, adin, dush me pas kujdes. Po nuk jam vetëm unë, dajtë e ti djalit, kushërit jetë, këtë kena shku me ndimu. Po do me thënë s'ka lidhje hiç si muhabet. Po të për dorën në varën e babës. Po, po. S'kam për lidhje, hiç, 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 hiç. Dy herë kum ba. Kur hiç s'ka i... Po, s'ka lidhje më hiç. A di besaj kena lutë, 7 herë u nda dhe u feju martu. 7.000 diçka franga ka rrogën, curi infermier. Ku gjaj i madh, infermier si gati doktor. E s'merret hiç. Jo, be vëlla, këtë pare kazino edhe, edhe, edhe në për muzikë, pin, gjithë natën. Gjithë natën. Okej, ajo fëmija kush, fëmija kushërinit po thu. Di që ka bo, që që gabim ka ka bo ai, qyre. Vllavi ti Austri, me djalin e axhës tem, bashkë djalin e axhës tem, na jena kushëri. Po ai është pak kushëri i largët, ta kupton? Si unë edhe ty I tretë, i dytë, kushëri. Jo vëlla, e, i katërt. E ka e katërta, do të thotë, e katërta. Jena shumë larg, ama dekje, dasma, thirrmi. Na bjen, patjetër. Po po, thirrmi patjetër, e obligim. E tash, si çka ka bo, çfarë pisi, çfarë idioti. Vllavi ti Austri ka jetu. Vllavi ti Austri ka jetu, edhe natën ka pi pak. Ka banu me djalë t'axhës tem. Edhe tu kthy, kthesa, aksident, dek. Që të thonë më? Po, Astriti, nuk ka pas ma fuqishëm djalë për mure, se aj. Ai ka jetu, ai ka dash një austriake, qaq shumë e ka dash ai austriake, atë Astritin, që gati ka pas letra me rregullu, me ato. Çka bën ai, kur des ai, vjen djali axhës tem me, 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 me kufomën, me pru qatë kusherin, vllavën e këtina. A e kuptum deri tash? Mm Edhe ajo femra, ky që ka dek, vjen, vorime. Shkon ky, tu fol me atë femër, që ky vllau, tash ky Veseli, tash vllau i ka dek, shkon tu fol me qatë femër, ja ka zonë vllaut femrën, që ky Veseli. Ka kalu edhe me femrën e vllaut që ka dek. Që çfarë pisi? Ky që që ka zonë këtë femër, a di curi që janë pabe bre pabe që natës, a di po, pabe që... Po dhe... Një pytje. A din qëto që vazojnë, a din edhe ky e ka zonë aty, femra e bukur shumë. Po më duket që është Rome, një që si jo Sërbe, Rome. Dallohet me ishe tu e thonë, po s'desha me thonë. Po, po, Rome, Rome, edhe, edhe tani ata, edhe ajo, ky, i, i fermier këtë paret ajo tu harxhu. Edhe tash, ata kanë jetu me këtë femra, dhe që jetojnë sikur muzikë që po kënoj une, këta femra që po vinë prej Shqipënisë, prej Kosovës, balerina po, po, që po, e kanë një banesë, 20 femra aty. Mm -hmm. Edhe ky e ka thonë, hajde jeto te une. Edhe jetën e mire, edhe shpesh, ma ka tregu ditëlindje kur ka pas ka lëshu kongën tame, Miss në Saint-Tropez, dëgjo. Edhe tash, ky ka lënë shtazane. Kur u bë 4 muaj e gjys, 4, 4 e gjys, i ka të, i kanë çu ajo pa letra, di pa letra, Zvicrës ka tash me hek, edhe 4 e gjys muaj nuk e heket fëmia. Ky i ka thënë qenimi në franga, në franga, edhe shko astesha se ka dhënë me marr. Shko Serbi e ke. Kur ka shku Serbi ka thonë, jo më çfarë të sunë e hekesh këtë fëmijë, a kupton se është i madh rrezikoi jo, jetën, nuk lejohet. Edhe kjo çka bën? Po kjo çfarë nonën e bukur. Nonën e bukur shumë. Edhe kjo çka bën, na shënon krejt që ka pas ai Facebook ai djali kushërini, këtë vetë që ka pas Facebook, kjo e shënon krejtve, jo vetëm mue. Krejtve. Edhe unë i them, i them, ai se foli unë me Veselin, baba i tij. Jam ka të marrë vesh krejt historinë. Ai namazli. Ai bën në lidhje. Po, po namazli, namazli ai baba i këtij na djalit. Edhe nona. Po ka shpjeguar prapë s'kam kuptuar sa. Ë, po çfarë ta tregoj? Kuptu. Edhe namazli. Fol burr. Tash po kuptoj. Namazli është baba baba nona e këtij këtë. Unë e kam shku ku fol. Edhe tha, par zotën, qështu të është puna, thash, po vallaj. Tha, e shi që na kalon, a di na ka dek kastriti, bërëm djalë. Na kalon një djalë. Jo, jo, s'është aty, qësi në Veselit është. Po, Veselit, po. A nena, nena, edhe unë e thira Veselin të shku Gjermani me kënu. Tha, ai të mgu, aty mgu, 24 orë, edhe unë edhe një djalë jashtë tjetër, tu, tu, tu i luta, din, shko, nëse nuk beson këtë e ke, nuk besoj që është fëmija jem se ajo gjithë natën aty, aty në tu vallzun është ajo dikujt tjetër. Po thash ti, a e po bon besë, qyre, dikush ku janë, kur bojnë besë sërbe, janë, kur bojnë besë që nuk, nuk tradhtojnë në këna jo, të ajo thojke, o e tina, edhe kur lindi për me, krejt koka, si aj, krejt me puqëra, me pika, krejt, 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 identik, a di, do më thonë, edhe çka o bo puna, edhe unë për them, atë shkam tha, tha edhe njerë me më thonë qëto, tha, me më thirë telefon për këtë punë, tha, edhe më blok i ke, Tha policit çoj Zvicër. Oh. A din? Edhe, edhe unë me qa qenala. Po kjo na kanë, edhe unë i kom premtu, thash, kur do vi Preshevë me këndu, se unë Preshevë kam 20 dasma. Preshevë Bujanoc, sezon, shumë dasma kam. Do vi të shof e do të respektoj me i diçka, më, po. Unë e kom shku diti, ditit, ai diti që shit ke shapka, që diti ai mi ka lyp Ramazan, paret e mi alkohol ka shku ka pi. I ndihmojsha pandemia, disa vete kom ndihmu ajo me lek, as se kom njofti që, a kupton, ço. Për shembull, për tërmetin e Durrësit, tërmet kur ka qenë Durrës. Unë e kom çu 25000 palë tesha. Nëse thu një, ka 1 euro, kom pas butik. Nëse thu ka 1 euro, është 25000. Nëse thu ka 2 euro, është 50000. Nëse thu ka 10 euro një palë tesha që u kon, është 250000. Këtë kamionin kom çu. Shkodër kur u kon, kur kon ajo vërshima para 15 vjetë, këtë pare që kena mbledh, prapë të shtunë e dilla, këtë me diskotek me këtë i kena çu, i kena çu Shkodër. Do të thonë unë ndihmë kom dhënë shumë. Ajo është unë me Zot. Unë edhe unë shumë aktiv në kohën e tërmetit. E po kom pa çka kanë çka kanë bë. Edhe stresi ka qenë domethënë edhe çat kohën. Po, e tash, çka ka ndodhur ky? Unë shkova Preshevë me këndu. E kisha tre dasma rënd. Kur jam çu mëngjes me muzikantët e mi, me qenë dëshmitar. Kena shku me taku. Ajo nona kur e ka pa muzikantin tem, Shumë i bukur, bjond, sytë kaltërta, me voll, ajo nona e ka harru që për çka kena ardhë. Tu fol me ato, se edhe ajo është nonën boshnjake, kjo muzikanti im, tu fol boshnjakisht e serbisht e nuk e di, u përzi aty, e tani, unë i thash, çka ke nevojë, tha, dëgjo, unë s'kam nevojë, tha, as për, unë kam nevojë, e barna s'kena, as me shku te mjeku, thash, unë 100 euro, ata dy shok ka 50 euro, ja dhamë. Okej? Tani edhe dy të nërë, kom shku ja kom thonë apet pare. Tani gruaja jeme ka çu me Facebook, gruaja jeme, mami jem, jo vetëm na, edhe dajt atina, ati çunit. Por ajo kur për me kthy këtë djalin, se shkollë e bullizojshin, atë fëmija kur ka lind. Ku ki ti djalin, a din ku ki babën, ku ki babën, edhe ajo për me ja bind për me ja pranu vetëm djalin, a kupton? Ajo më ka bo tag, kush i ka shku me vizitu, ja ka bo tag, a kupton foto. Edhe unë e kom pranu tagin, familja Rexha, a kupton se ajo në de facto është e familjes tonë, a kupton ai fëmija e saj. Edhe unë këtë kom këtë budallë më konë, din që që kom. Edhe nuk e edhe Instagram edhe Facebook. Po tash s'po di vlla, Facebook edhe Instagram. Çka ke që tu foto, Po fati mirë, unë këtë shënime që kom fol me ato, këtë janë aty, apo këtë janë shkrume. E këto dikush dasha keq. Menaxheri këtij, di ka pa që unë kam shumë shikueshmëri, shumë fanca, nominim çdo javë të dal, edhe ka bu këto vetëm që me mërzu mu. Po që erdhi e vërteta, a kupton? Edhe Dini ka shpjegu mirë, nuk e di, a keni kuptu ju. Më thonë, aludime janë, po ti... Studiu krejt nga krejt, nga krejt. E foto, që të foto, që shka ndodhë që e foto? Po kena shku me vizitu, bre? Me janë dhënë ati si me vizitu edhe me shku. Tash Presheva, ku banon ajo, është 30 km. 30, 30, nuk e di, ku marrë. Aha. Jo, a kupton? Sikur ti, ai kushërini jam. Për shembull, ai kushërini jam. Që për ta spjegoj. Qa pinuat e ka dhe që tema, i vëgot. Po, e ka pa dhe jashtë ky, këto, ka pa jashtë media, tani ky ka, ka pru. Këtu. Dhe që, a mish e ka pru, mirë është. Tash ti e kushërini jam. Apo, e kush është burrit, burri, kush është në baba që se thmi? Veseli, Vesel Rexha. Një kushërini jam i lartë. A ki me ta kontakt? Po, më që s'kjena, jena fis, qysh? Jena vdekje, belaja... A pranon e se që ashtu është në më konë? O, që ashtu të mërë është e vërtet, po ki se pranon fëmijën. Se është budalla, 7 herë, 7 herë u konë, 7 herë u ndau, u martu, u ndau, u martu, që është budalla, be, budalla. Nona, ndër mi dek nona, me pa, atë me pa, atë më gëzua, në në Po kjo është edhe pozitive për ato, se tash, për atë çikën, se tash... Për që ajo e din se kush o baba? A çika. Jo ka jetu me ato dy vjeçësh. Që tash po ta shpjegoj edhe një herë. Okej, pse s'del ajo që me dal? Ka dalë ajo, qysh? A ka dalë dje? Ka ma tha. Ka dalë me video ajo, krejt. Çka ka dalë me video? A ka a po më dje çat video? Jo. Ama gruaja më tha dje mu. Krejt i ka vërtetu. Kam lidhje bre hiç. Hiç, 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 më hiç. O, vlla, tash u bo edhe, tash u bo keq edhe me dje mu. Vllavi madh, të lutem, a ban dhomën e rrëfimeve? Po çka? Po ta ves për familje. Po Osmanin mu, të ka mama i tham, po sha zotë, tham gjithë gjithë këtë javën flejs bajsa. Ja, ja, dhe po. Hajgare ka hajgare, një muj ditë kam drejt. Burra kena thëmijë, këta, tjetër në është burrë kur s'ki, s'ki shok, e këto në rregull burrë. Shok e baba, nana, pak maksish, në ma ndryshe, a thëmijët burrë. Ty qysh, ty të edhe një, për dy javë, dy muj të edhe 100 informata për familje. Ta gëzona shumë për ty, ama Ja, dush, dush, që shumë. kam drejt. Bili një shaj, një letër. S'ka nevojë me kallëzu, kam lujt mirë, s'kam lujt mirë, veç me kallëzu një, një, mja qukëtin me një letër, se qorë so, dhe Shumë më tregun se jam kum bo marak shumë që shkan shku, që shkan ardhë, a din? Unë jam tha që mirë këtë ratë. Qysh jo, ti u gëzove, veç se nive se kanë ardhë, po, po, se kanë ardhë. Më kujtoj ke gruaja jote shumë terë. Qysh jo, janë nga. Emocionu shumë edhe ti. Janë, janë shumë që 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 Iu! Më do. Për njerëzit të mirë që si do, të fort. Po, po, E ka marrë meritën se i takon bre? Gruja, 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 gruja të bën... Të unë këtë firmë, unë shpin, banesën, alo, a dhe pse unë e kam lënë martesën anësh? Ka të drejtë si shoh. Kur se jam konë pro, edhe mu më doket martesa një ty që si një, një kontratë. Po, pa Po të betohen në zot, dalë mi jashtë, shpinë banesën këtë në me cakë, sa s'kam, në me të. Po, ashtu duhet, sepse... Jo se du me të kanë se herë do kur, gjithmonë kam thonë. Po. E, a, informata. A di që Zoti don atë, Zoti ka thënë, Kur'an po flas. A di që e jep çikën, një çik, edukon. E, një çik, dy çik, xhenetin e ka para tri. Tri çika? Po s'kam qef ekstra ja përzi, s'kam qef mi thonë informatat e me këto. Po. Tore ti kam pas kallëzu fillimin. Tonë është djalë i mirë. A dhe që ata gruja, vetëm që kini, tha, java e parë, tha, të kanë sulmu për sa. Unë thash ajo më pas shumë ti ka pëlqy se nejti qetë, bur, fëlki qetë. Jo si ti, au, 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 apo ti e ki kallëzu si e njeri. Po. Qa, apo, apo folmi tash fell. Po. Është mendimi jem. E di se sot që ashtu, se Po, ka logjike. garantoj, bre. O, e Po, di. kena me shku bashkë, kemi pa. O, logjike, po, pavarësisht, edhe me pas do zot mos, mu mas shumë të pëlqej qysh e marr familjen. Që ta ka një histori. Një gru e ka pas një burr. Një burrë, dhe ai burri ka bo dhe sene pa lidhje. Edhe çika vetë kur të rritet, thot, mamë, qysh e ki duru babën ti kaq shumë? Thot se baba ka pas shumë sene të mira, edhe kam ditë mi da. Atë qaq shumë se ka bo të mira, e kam falë këto të këqijat. A kuptove? Po, po. Se ai nashta ka tradhtu, ajo ka ditë gruaja vetë, se të tradhtu me tjera, po qaq shumë se ka bo për familje, sene të mira, i ka thonë atë çka, edhe di, se nona, gru, çika vetë i ka thonë, qysh në mame ke duru babën, tonë ata, se ka bo, ka thonë shumë të mira. E, e po tham, edhe ti, po tham, unë jam i bindur se ki bo shumë sene të mira, edhe ajo mund meritën se e meriton. Ama mu, mu gruja, neve, gruja jeme në ka majtë. Dajtë e mi, që, për mu s'qonë kund, për atë qonë. Axha jem, me thonë tash me thirë gruja jeme. Vallaj, këtë meritat si i tak, i, që nashta unë besoj se senet nuk ndodhin pa hiri, po rastësisht. Unë besoj se ajo e ka marrë qatë meritën se e meriton me po, jo veç, nashta dhe familja jote nuk e ka ditë, Që që tash pi djesh dhe tjetër, tjetër respekti kon familje reqe. A kini familjen e madhe? Shumë. Axha jem, Milaimi. Ajo është të ajo, më ka met, ajo Milaimi, dhe më thënë, kushërit të, dhe më thënë... Vllavi madh, të lutem, a ban në dhomën e rrëfimeve? Të lutem. Fol? Axhët mi, kushërit e mi, dajt e mi, bash dajt, kur shkon gruaja me qon kuma. Di pse? Pse kjo, kur vin misafir, O, sendën e fundit që nesër ndoshta s'kena kurgjo, kjo këtë tavolinë e qetë. Për 20 minuta, ati, at, deri çaj e deri ambërsirë fund. Kush janë qëta emra se i përmend që qysh janë ata, qysh janë këta? Ti thot. Shokët e mi, shokët e mi. Astriti që tha, Dauti që tha, e shokët e mi dhe, fëmi. Që, a din pandarë që më qemi, a din shokët dhe më thënë që janë... Cili zë tjetë? Pa firmash, njëri për shembull është lutur, fëmi Ramadani, i ka 80 punëtorë. A kuptoni ka këtu, atje, këtu, tash Astriti ka, edhe Astriti ka një 40 punëtorë. E, mu ka do shumë grua mirë. Po. Grua fort. Dauti ka qenë polic. A po kishe ti thoj që hajde ti përshëndet neve, më në përshëndet. Po, dhe. Me pa dhe këta që jam njeri mirë. Ky është qëllimi jem. Po, kush e pajta, këtë e pajtëm. Po. Kryesora është të qërë, po, mu pas konë të edhe i ketë se kishi po, se kishi meritu qatë gru. Po. Kish ik një qener. Jo, më pos pos të një gru tjetër. S'kish duru, vlla, vlla shko. Kush duron ti motrën, aty motra jeme tang time ato take, nonën. Rrallë gruje duron, unë, gruje, unë jam, unë jam madhe e ku majti nonën. Kush se kom lishu me vllaun tem. Nona jeme me shku te vllau, se tjetër... Mos fol tash ka ta thash, të lutna, se ti jam... Aj, budalla. A se kom gju? Familja është shejt. Au. Hiq. Amo janë konë dy emociona të rona. Një është shumë down, tjetra up. Atër eksplodon. Kjo është film. Qëtu luhet filmi? Netflixi që shtu luhet, ba blak. Ma kanë, ma kanë ndreq imazhin, ta. A ti që kanë po këta dje? Ta kanë zu, ta kanë kallzu onën e mirë, o burrë. Po, po. Se... Edhe me bo dushe se në larë, zurët, në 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 Hajde, a nëse don, drejt po t'japi, a don? Jo, jo, po të ne atë lana. Po të lame kam, si jam pa të lame. E qysh o puna kur je njeri emocionuar, marrë burrë interesant, s'di Jo, ka fol. san, san zdi. San zdi. Allah të shko se kom pa Ama gabim s'ki fol. Ja ka fol. Se ki fol pi zemrës. Aty ka fol zemrës, mos ka fol. San zdi. Po shë. Po do. Ki fol kom, ki ka krejt. A kam kesh ta? Ha? Thash ki pa e te pru, pa e po, ma zama, ma. Ha ka. Që që se shkove me Peru. Jo, be.